Ai është politikan, por pak e din se ka shkruar libra që në moshë të vogël. Është autor i një vëllimi me poezi dhe i një botimi që lidhet më së shumti me politikën. I guximshëm, mban qëndrime dhe i mbron ato, ka zgjedhur të jetë drejt për drejt, duke bërë kështu që personaliteti i tij të bjerë në sy më një herë, i rritur në ambiente politike. Është sot pjesë e saj, vjen në një rëfim për veten dhe për familjen, Klevis Balliu. Përshëndetje Klevis, mirë se vjen në Living Room. Kënaqësi. Mirë se erdhe, të ftoj të rehatohesh. Që në moshë të vogël, ke shkruar një libër me poezi, normalisht i rritur në një familje dhe në një shtëpi që ka patur shumë libra, është e natyrshme që ta doje letërsinë. Kam nisur me sa mbaj mend në 98-ën, kam bërë një poezi që ka qenë poezi e parë. Ka qenë për Kosovën, ishte koha e luftës. Si çdo shqiptar tjetër, edhe tek ne erdhën shqiptarët e Kosovës që po largoheshin nga lufta. Dhe atëherë babi më së shumti më shpjegonte historinë se çfarë ishte, çfarë nëse unë isha i vogël, isha diku 9 vjeç, mos ka bëj. Dhe bëra një poezi për Kosovën, të cilën e botuam në atë kohë edhe tek gazeta jon, por e botoi dhe gazeta Bota Sot. Ajo ishte poezia e parë dhe më pas, her pas here, shkruaja ndonjë poezi. Kuptohet, ato ishin dhe kushdo që e shef atë libër e kupton që janë të shkruajtura nga një fëmijë shumë i vogël. Dhe disa tregime, më pas vendosëm që t'i bashkonim dhe të bënim një botim të vogël, një libër i cili ka diku tek 40 faqe. Ke qenë në klasën e 7 kur është botuar. Klasën e 7 kur është botuar, po. Edhe besoj që ka qenë sepse diku një vit përpara ose disa muaj më përpara babai më botoi një libër. Po. Dhe për shkak se e botoi babai më shkoi dhe mua mendja që ta bëj dhe unë një libër me këto tregimet që unë shkruaj her pas here. Dhe më bëri dhe babai si dhurat, më ndihmoi dhe i bashkuam gjithë ato tregime, poezi dhe ja po shohim edhe kopertinën këtij botimi që besoj duhet të ketë dhënë shumë kënaqësi. Po, shumë kënaqësi më dha se bëm edhe një fest me shokët e klasës. Shkruan sot? Po, shkruaj her pas here, shkruaj. Përgjithsisht tani më shumë merrem shkruaj për artikujt. Artikuj për çështje të ndryshme, por dhe ndonjë gjë tjetër shkruaj. E pash vërtet shumë interesant librin tuaj të dytë. Ndryshe nga shumë politikanë të tjerë, se kjo nuk është e zakonshme për politikanët shqiptar që qëndrimet e tyre ti përmbledhin në një botim, në një libër. Mund të jetë e zakonshme për politikanë jashtë Shqipërisë, por ju me gjuhën tuaj argumentuat qëndrimin që kishit mbajtur për protestën. Më së shumti libri Misioni Unazës. Po. Është për të treguar një ngjarje se çfarë po ndodhte. Se në ato lloj situatash gjithmonë ka teori të ndryshme që dalin. Dhe përveç asaj çfarë shikojnë televizor protestës që ishte e përditshme prej 420 ditësh, çdo ditë kishte edhe drama njerëzore që nuk dukeshin në televizor. Për shembull, çdo qytetar që ka dalë në atë protestë është arrestuar të paktën një herë. Përfshi edhe ju? Po. Përfshi edhe unë. Disa prej tyre kanë ndenjur dhe 6 muaj në burg, thjesht se po protestonin. Dhe ajo ka një dramë mrapa, sepse ja ti punonte, tani nuk punonte dot, se ishte i arrestuar. Dhe mbeteshin pa rrokë për muaj të tërë, e gjithë familja. Dhe kur arrestoheshe babai, vinte djalin protest. Nuk dilte e gjithë familja në protest sepse e dinim që dikush do arrestohej. Dhe që ditën e nesërme mos të ngelte bosh protesta, bëheshe me turne nga vetë familja. Kishte raste që protestoheshe edhe në mëngjes, edhe në darkë, dhe përposa ishin protestat të cilët banorët shkonin në çdo rajon ku ishte arrestuar njëri prej tyre. Do të thënë, ishte një dramë shumë e madhe, por përpos gjithave ishte edhe frika e të mërshme çdo ditë, çdo qytetari që nesëm po marrin në shpinë, që nesëm hikën në shpia, djerë sa mundi 30 vjeqar, parat e emigracionit, ishin rastet shumë të atje. Më thënë, ishte një dramë, dhe këtë bëjë unë të këtë botim, unë thjesht e tregoj, rëfej
se çfarë po ndodh, çfarë ndodhi këtë ditë, çfarë ndodhi atë ditë. Por ishte një kaos e cila u tradhtua dhe është diçka që më ka mbetur si thua si peng që akoma nuk i është dhënë zgjidhje asaj, por kam besimin e plotë që do t'i jepet zgjidhje një ditë asaj. Kevis, mund të kishe zgjedhur të shkruaje, të ishe një gazetar, por zgjodhe politikën. Kam pasur qef gjithmonë. Nuk mbaj mend përveç se ku kemi qenë, ku kam qenë 11 vjeç, 12 vjeç që doja të isha futbollist apo diçka e tillë, sportist, por nuk mbaj mend në një moment tjetër time ku nuk kam dashur të jem në politikë. Që të jem i sinqert. Kam qenë shumë i qartë në këtë qëndrim. Mbas edhe nga familja, babai im ishte në politikë dhe në tavolinat ku unë rrihej ishin gjithmonë tavolina që diskutoheshe politika. Mor shumë tre kam qenë në tavolinat me përgjithsisht të sociologjisë, po personalitete më të rëndësishëm të politikës shqiptare. Nga Azem Majdari, Sali Berisha, ministra të tjerë intelektual të shoqërisë, shkrimtar, zotin Ismail Kadare, profesor Plasarin. Pra, i rritur gjithmonë në to tavolina ku diskutoheshe politika dhe më dukej si një mënyrë dhe një formë shumë e drejtë për drejtë për të bërë diçka për vendin tënd, për të bërë diçka që mund të ndihmosh dikë, mund të ndihmosh ekonominë, shtetin apo shoqërinë, shokët, miqtë. Më duk si një formë shumë e drejtë për drejtë për të bërë diçka që... Kështu e ke menduar për para se të ishe pjesë e politikës. Pa. Tani që je pjesë e saj, e shek se disa gjëra janë ndryshe nga sa i ke menduar? Pa tjetër që po. Ka zhgënjime pa fund. Mendoja që ishte më e thjeshtë. Mendoja që mjafton të ta thoje të vërtetën. Duke, po nuk është... Nuk është gjithmonë ashtu. Për shembull sot ato çfarë ne themi në diskutimet politike, në debatet politike, të cilat paktën unë mendoj që janë të vërteta, janë të drejta. Dhe kam besimin që shumë të tjerë mendojnë po njësoj, por është një gjë të themi dhe të denoncojmë dhe të flasim dhe një tjetër është të veprojmë. Se fillon me konstatimin e problemit, pasaj jepet një zgjidhje për problemin, por pasaj duhet ta bësh zgjidhjen. Ne sot kemi ftuar të njohim Klevisin dhe nuk dua të qëndrojmë shumë gjatë tek politika. Studimet i ke kryer në Angli. Po. Më trego pak për mbresat, kujtimet, çfarë të dha ai vend që e morë gjithmonë me vete? Të jemi sinqert, kur kam shkuar për herë të parë, nuk kam dashur të shkoj. Mos është shumë. Nuk e dashur. Jo. Ka qenë insistimi i babait? Po, i gjithë familjes. Do të pari baliu, po, i gjithë familjes për izvërtetës. Un jam shumë i lidhur me motrën time. Po. Nisën dhe tentova të shkoja fillimisht në Vjenë një vit më përpara. Nuk qëndrova dot, se doja të rija me shokët, me miq, doja të rija në Shqipëri, nuk e doja largimin nga Shqipëria. Në Londër shkova dhe e pata më të lehtë sepse kisha motrën atje. Pavarësisht nuk për 2-3 vitet e para çdo ditë mund të ishte një debat në shtëpinë tonë që unë kërkoja të kthehesha në Shqipëri. Kërkoja të takoja, merrte malli për shokët e klasës, merrte malli edhe për jetën përgjithsinë në Shqipëri. Duhet të thënë dhe një gjë tjetër, unë isha djali i një personi publik dhe isha i privilegjuar, nuk mund të them që kisha disa mundësi më shumë se të tjerë dhe isha më i kënaqur këtu. Kuptohet dhe gjërat i kisha më të lehta këtu. Kurse në anglishin pak më të vështira. Po shohim një foto me mamin. Kjo është mami, po. Mami. Po, edhe me mamin jam shumë i lidhur. Është mirësia e shtëpisë. Po. Dhe domethënë edhe mami ka qenë dhe sot her pas here ma kujton se ndonjëherë dal nëpër studio dhe them që kam studiuar në Angli apo kjo dhe gjithmonë më thotë të kujtohet kur më thoje që s'dua të shkoj, s'dua të rri. Por ka qenë më pas edhe me shkollën atje, edhe me kulturat e ndryshme që mësoja atje, sepse kishte qytet, në kishte student nga gjithë bota. Po. Ishte shumë interesante. Do të thonë kishte Te kuptove më vonë?
Se gjatë viteve që isha aty, thjesht nuk doje. 2-3 vitet e para e kisha të vështirë, unë isha shkova fillimisht në Cambridge, ku bëra studimet për të mësuar gjuhën angleze. Atje kishte student nga gjithë bota, por ishin zonat të cilat në Shqipëri, për shumë, nuk është se flishim në Shqipëri, në atë kohë në dishim Italinë, Gjermani, vetëm Europën, po nuk isha takuar njërës nga Kazakistani, për shumë, nga Tatarstani, për shumë. Për te shkollës, orën e qajt nuk e mësove në Angli. Mësove, atë se vjen ora qajt, duhet të shkosh. Po për vjen në Shqipëri ora qajt? Ndonjëherë po. Po këtu, kur u ktheva fillimisht, e kishim këtë që isha më shumë çaj. Po kuptoje për çaj. Po tani apo në shtëpi. Ka shumë studentë shqiptarë cilët janë dhe studiojnë në Angli. Kur kam shkuar në fillim nuk ka pasur shumë. Kur un kam mbyllur studimet në Angli dhe jam kthyer për herë të fundit nga Anglia si student, e gjithë avioni ishte i mbushur me studentë shqiptarë. Ata ishin gjithë 3, 17, 18, 19 vjeç, dhe më kujtua që kur unë nisa unë për herë të parë atje, nuk ishte, po thuajse, shumë pak studentë shqiptarë. Dhe u knaqja shumë që ishin ai shumë, dhe sot janë edhe më shumë. E vërtet. Ke qënë ndër beqarët e vetëm në parlamentin e Shqipërisë. Tani edhe ti më lejon miqësisht të drejtohem me ti në këtë bisedë, je martuar me Fiorelën, e cila me profesion është arkitekte dhe jeni gëzuar me një djalë. Po. Ta ketë jetën e gjatë dhe t'jeni të lumtur e të bekuar. Faleminderit shumë. Si jeni njohur ju të dy? Nëpërmjet një shoqes tonë të përbashkët, Fiorela merret me biznese, ndryshme. Gjithashtu ka dhe të anën tjetër të arkitekturës dhe nuk merresh shumë me çështjet e politikës. Nuk merresh me to, nuk është se kishte ndonjë interes. Po sot ndani ju të njëjtat mendime dhe të njëjtat qëndrime? Jo, përgjithsisht jo. Përgjithsisht jemi gjithkohës në debat për këto çështje. Po si thosh, unë nuk kuptoj shumë nga biznesi. Po. Dhe e plotësojmë njëri tjetrin në këtë aspekt. Unë e pyes atë për çështjet e biznesit apo taksave që ka biznesi, dhe ajo duke qenë që merret me atë punë, më shpjegon. Edhe unë i shpjegoj pjesën tjetër të historisë, politikës në Shqipëri. Keni njohur këtu në Tiranë, në Shqipëri? Po, në Tiranë nëpërmjet një shoqes tonë përbashkët, unë punoja me atë gocën dhe ajo kishte shoqe Fiorelën. Po. Dhe kështu u prezantuam rastësisht në një kafe. Çfarë të pëlqeu tek Fiorela? Çfarë vlerësove më një herë tek ajo? Po, në atë kohë un po shikoja disa dokumentare për Anunakit. Po. Anunakit ishin një si thua, ishte një histori e lashtësisë ku Anunnakit supozoheshin të ishin zot të lashtësisë dhe kishin krijuar piramidat e tjera me radhë. Dhe Fiorela i kishte bërë këto në shkollë për shkak të arkitekturës, për treguar se si ishin ndërtuar piramidat. Dhe kur më tha që kam mbaruar këtë shkollë, e pyeta se unë po shikoja këto dokumentare dhe kështu ka nisur diskutimi jonë i parë. Dhe ngjiti si muhabet sepse kishim një interes të përbashkët në atë moment. Dhe më pas, eftova për kafe disa herë, për disa muaj, nuk vinte për kafe, dhe e sa e mbushëm më në që të vinte për kafe. Dhe ja ku jeni sot, po ajo qëfar pëlqen të këti? Pra të duhet pyetur Fiorela. Diçka duhet të ta këtë thënë pa tjetër. Pra të duhet pyetur Fiorela, se di. Nuk e di, nuk di të them, pra të duhet e di Fiorela. Sa keq që nuk ju kemi ftuar të dyre së bashku sot në salonin ton. Djali si quhet? Djali quhet Oliver. Oliver. Po. Dhe është sa muajsh? Tani është 2 vjeç. A 2 vjeç? 2 vjeç e pak tani, po. Po shohim foto me Fiorelën. Po. Po. Edhe ka me qenë ndeshja me Argentinën botrori. Kujt i ngjan më shumë djali? Mua. Të ngjan ty. Po, s'ka diskutim fare. Në pamje dhe në karakter, në apo gjitha. Është ende herët? Jo, më ngjan mua, më shumë ngjan mua edhe si karakter, po është shumë i lëvizshëm. Aty i ngjan Fiorelës. Është gjithkohë që vrapon hecën, lëviz, gjithkohë. Fiorela është shumë energjike. Është gjithkohë në lëvizje. Edhe ai po njësoj. Këtu jemi tek kopshti.
A je një baba që përkushtohesh? Si e ke këtë marrëdhënien me detyrat e babait? Kujdesesh në shtëpi, e merre çon nga në kopësht, kalon kohë me të, luan me të? Patje, përgjithsisht unë mbaj këtë pjesën që luaj me të dhe... Dhe shoqëroj në kopësht? Shoqëroj në kopësht, po. Për të tjera Fiorella? Bashkë me Fiorellën, bashkë me Fiorellën, kur dalim gjes, para se të shkojmë punë, qojmë qunë në kopësht. Por Fiorella merret më së shumti me pjesët e vështira. Unë nuk e bëj dot për shkak të vaksinës, nuk e duroj dot që ta shoh atë kur bën vaksinën. Vaksina është bëj... vitin e parë janë pak më të shpeshta, është një herë në vit vaksina. E kisha fjalën për ushqyerjen, ta ndërrosh vitin e parë, ke bërë këto detyrat. Vitin e parë rria aty si thua, kur e shihje. Po, kur e mos duash ndonjë gjë, po përgjithsisht është marr Fiorella me këtë. Unë jam marr më së shumti dal për jashtë, aloz me të. Shofim dhe një nga këto kuklat që i ka qef ai, lozim se i ka shumë qef makinat, lozim me makinat, unë merrem me këtë pjesë, me pjesët e vështira, mos shumë me pjesën e lojës, edhe të argëtimit, merret lëvizi. Detyrat e të përditshmes, që janë po, pak më sfiduese janë, i bën mami ato. Po, po, i bën Fiorella. Ankohet në një herë, thotë që duhet bësh... Po, thotë që duhet bëj, edhe ka drejt, duhet bëj më shumë. Je duke mënduar. Por që i bën shumë mira, jo, dhe nuk dua t'ja prish. Dhe kjo është arsyeja që nuk do ta konkurosh. Po. Do doje që djali ju të bëhej politikan kur të rritej? Po. Më pëlqen të po. Më di, fëmijët vendosin vetë. Mua mund më pëlqen të. Që da i të merresh me politikën. Se unë besoj shumë që në përmjet politikës mund të bësh diçka për vendin tënd. Dhe e shoh si një arsye shumë të bukur dhe të rëndësishme për të jetuar që të bësh diçka për vendin tënd. Por ke një lajm shumë të rëndësishëm që mund të jetë diçka shumë e mirë ose shumë e keqe. Cili është personi i parë që merr në telefon ose që do të takosh për ta ndarë me të? Qofse është shumë i mirë përgjithsisht i mbledh të gjithë bashkë. Mbledh të gjithë, por qofse kam ndonjë problem tek motra. Motra është. Po. Personi. Qofse kam ndonjë problem atje. Lëviz për të njohur pak më tepër për kënaqësitë tua, për pasionet e tua. Po. Je të pëlqejnë muzet, duke qenë se të pëlqen historia, Po, më pëlqejnë shumë. Një nga më të bukur që kam parën është në shtaji e Egjiptit. E kam shumë qef historinë e Egjiptit. Jam shumë kurioz. Dhe sa herë që shikoj qoftë dokumentare apo të lexoj aty, prapë nuk ka fund dhe prapë nuk gjen ndonjë përgjigje që të mbushë mendjen që ishte kështu apo ishte ashtu. Pra vazhdojnë të magjepsin. Po, më pëlqen shumë historia. Sporti gjithashtu. Sporti po, më pëlqen shumë. Pëlqen futbolli, basketbolli, të gjitha. Shko në palestër? Veçanti edhe crossfiti, tani edhe shkoj në palestër. Prej sa kohë është? Ka disa muaj që më kanë gjitur. Po? Dhe në cilën pjesë të ditës shkon zakonisht? Më gjesë herët, vonë? Unë zhëm diku rreth orës 5 dhe filloj shumë herët atë stërvitjen, dhe më thënë deri në orën 7:30 unë kam baruar. Shohim disa pamje. Po. Në palestër, duke bërë crossfit. Kjo është një video TikTok-ut. Po, do më thënë, dhe në 7 gjysë unë e kam bërë. Sot të mbash sekrete. Po, po, po. Nga rjetet e tua kemi marë, po. Edhe, do kjo më duket, ka qenë në verë, po, në verë. Dhe shkon herët në mëngjes, pra e njës ditën praktikisht. Po, njës me një heci dhe pasaj shkoj në crossfit. Diku nga ora 7:30 kam mbyllur. Në familje gatuan apo gatuan Fiorella? Fiorella gatuan, më shumë të përdo unë gatuaj. Ajo Fiorella thot që jo dhe ajqë mirë, po unë them që gatuaj shumë mirë. Po. Kam jetuar për një kohë shumë gjatë vetëm dhe në Angli dhe atje gatuaja vetë. Kam pasur shumë qef gatimin, më ka rënë pak. Po çfarë gatuan për shembull? Të ndryshme. Të ndryshme. Të ndryshme, po, të ndryshme. Kam pasur shumë qef, kisha një lloj pasioni, kisha si hobi gatimin dhe bëja eksperimente të ndryshme aq më tepër në Angli se mësoje nga një
shok që ishte nga Franca apo nga Gjermania ndonjë lloj apo sidomos ato që ishin nga Kazakistani apo nga vende të tjera të largta kishin ato pjatat e tyre tradicionale. Që të kuriozonin. Po dhe mundohenim ne imsonin ato si ti gatuanim dhe mundohenim ti kopionim. Ose ti pra paske disa pjata dhe disa receta me të cilat mund të surprizosh Fiorelën apo edhe familjar të tjerë, por këtë gjë e bën rallë thua, e ke pasion. Ose Fiorela është një kuzhiniere shumë e mirë e pa konkurueshme që nuk pëlqen recetat e tua. Fiorela është kuzhiniere shumë e mirë, por unë kam psa kohë tani që nuk e kam më si dëshirë dhe nuk para e bëj. Po më parë, para disa viteve, e kisha pasion dhe her pas here bëja ndonjë recet që më kishtë mësuar do një shok nga do një shtetë tjetër. A i shek programet në cilat je iftuar, i shek në YouTube, a ke kërkuar për vete në internet? Po, gjithë me ndojën kanë kërkuar, gjithë kërkojnë. Dhe qëfar ka dalë, ose qëfar të ka bërë për shtypje nga ato që ke lexuar për veten? Po, ka të ndryshme, tani, pas kësa, do më zënë që kur u futën politik, tani, aty ka të ndryshme, ka që të shajnë, ka që të lavdrojnë, ka shkrime kundër te, ka shkrime pro te, po është... Politika është një fushë e ashpër që nuk kursen askënd. I kam disa pyetjet të shpejta, të cilat kërkojnë gjithashtu përgjigje të shkurtra dhe të shpejta. Qëfar ka gjithmonë... Kjo pyetje është çfarë ka gjithmonë në çantën tuaj, po ju burrat nuk para merrni dhe çantë, kështu që çfarë mbani gjithmonë me vete përveç telefonit? Un kam një dosje, un se tani jam shefi organizimit të PD-s, kam një dosje që e kam gjithmonë makinë që janë të gjitha shënimet për çdo mbledhje që kam bërë unë që nga momenti që jam vënë në të pozicion. Po do ku shkon ke dosjen me vete? E kam me vete. Cila është muzika e preferuar? Të ndryshme janë, të ndryshme. Tash gjithë jemi të karikuar për shkak të kësaj të që kemi hyrë, po shkojmë drejt Gjermanisë dhe jemi gjithë me mora fjalë. Aktualisht atë ajo është himni. Po, na ka sjell mbar. Ushqimi i preferuar. Ushqimi i preferuar jam tek mishi. Çfarë lloj mishi tjetër është i preferuar? Shqiptar edhe këtu. Libri yt i preferuar. Po tani po lexoj Liberal Fascism, që është shumë interesant, shumë i bukur. Një tjetër që më pëlqen shumë është Teknika e grushtit shtetit nga Malaparte, është një libër shumë i bukur. Ka disa libra që më pëlqen. Por aktualisht, mendoj që ky libër që po lexoj tani, Liberal Fascism, mendoj që ky do jetë i preferuar im për një kohë të gjatë. Filmi i preferuar? Filmi i preferuar... Je më shumë e librat se sa me kinematografi. Jo, të dyja më pëlqejnë edhe filmat. Filmi i preferuar, bendoj që është kjo The Darkest Hour, libri për filmi për Churchillin, më ka pëlqyer, kurse se pjesë atyre të interesin pëlqejnë shumë dhe House of Cards. Dhe ajo më ka pëlqyer Skandal, më ka pëlqyer shumë. Më pëlqen shumë Young Sheldon dhe Big Bang Theory. Ëndra që nuk të është realizuar? Mund të ketë shumë. Nuk e di, nuk mund të them për në një... Unë jam, si të thosh... Kam pas gjithmonë qejf të merrem me politikë dhe merrem me atë. Mendoj që është një nga fatet më të mëdha që mund të ketë njeriu është të bëj punën që do. Dhe në këtë aspekt e shoh vetëm me shumë fat, lucky. Po, përmbushur. Gabimi që nuk do doje ta bëje kurrë. Kam një pishman që kam parë momente kur duhet kisha folur, duhet kisha thënë që është gabim. Dhe nuk duhet vazhdoja dhe kam heshtur. Ky është një gabim që bërë atëre që nuk du të bëjmë më. Dhe ka qenë për çështje të punëve në politikë, në parti, konkretisht me përballjet që ne kemi pas brenda partisë, pavarësisht se e shikoja që kishte disa gjëra që nuk shkonin, nuk fola atëherë kur duhet dhe kam një lloj pishmani dhe ka qenë gabim atëherë gjithmonë kur shet diçka që nuk shkon duhet ta thuash. Të falenderoj shumë Klevis, ishte shumë kënaqësi që sot u ndale në Living Room në Vision Plus. Është gjithmonë shumë e bukur të njohim njeriu
personin për te profesionit që ka, për te politikanit. Faleminderit ju për ftesën, shumë faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju që qëndruat në shoqërinë tonë, do takohemi javën e ardhshme, uroj të keni një fundjavë dhe një javë të mrekullueshme. Miru pafshim. Faleminderit shumë, Klevis. Faleminderit.